Javët e para të kampionatit si vjetëm nuk kanë qenë shumë të mbara për vllaznin B, e cila notoi në ure të turbullta, megjithëse rezultatet e arritura në ndeshjet e fundit kanë qenë shumë pozitive dhe për këtë arsye, ajo tashmë është ngjitur në vendin e tretë të rendiges. Pas ditën e së shtunës ku qelloi 3-1 Dervis Kraja, kanë votuar drejt Velipojës për të luajtur derbin me Adin e Velipojës e në fund kanë fituar me rezultatin 4-2. Vllaznia në fakt ka arritur të mbrojë gjithçka në pjesën e dytë, pasi e para u mbyllën fitore në vendin e SV. Në minutën e katërt është akorduar një penalti për Velipojakët dhe nga pika bardh Arbia Sasanaj ka qenë i sakt duke shënuar, por ky avantazh ka zgjatur vetëm 4 minuta. Sepse Shaba do barazonë shifet për vllaznin B, megjithatë njëta situatë përsëritet edhe një herë, sepse në minutën e 17 do jo ketë një tjetër penalti dhe përsëri Hasanaj është i sakt, duke dërguar topin në rjet e duke bërë qatë të mbyllë në avantazh pjesën e parë, por në pjesën e dytë gjërat kanë ndryshuar. Ekipi ku qelloi drejtuar nga trajneri Ervis Kraja ka reaguar më një herë dhe brenda pak minutash ka shënuar dy gola njëri pas tjetrit, me të njëjtin autor ka qenë sulmuesi Kamelio Palushani, i cili ka dërguar topin në rjetin kundërshtar në minutën e 50 dhe 57 për të mbyllur ndeshjen. Do mendonte se Shaba që 3 minuta para fundit do shënonte golin e katërt të dytin personal duke kompletuar kësaj fitore në vllaznisë B me shifrat 4-2. Me këtë fitore ky ekip u ngjit në kuotën e 16 pikëve duke mbajtur tashmë vendin e tretë në renditje. Javën e ardhshme ekipi Shkodran do luajë në Rishtrusin e Klosit, e ku do synohet marrë një tjetër fitore dhe synimin ngjitjes në vendin e parë të renditjes.